gana mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Alketa Agro, mirëmëngjesi për ju në studio, mirëmëngjesi për gjithë teleshikuesit. Si u zgjove mirë? Çfarë paska të rënë Prishtinë qytet jashtë? Ajri poste po më duket në atë vend për ju. Po, Alketa, shumë mirë, ajri pastër, në Prishtinë vetë se ka filluar jeta, tashmë rrugët janë të mbushura me vetura, sigurisht duke shkuar në për destinacionet e tyre ku sot do të fillojnë edhe javën. Ditën edhe javën, ashtu si që thatë edhe ju. Sot do të kemi më të medje dhe intervale me vranësira, po ashtu temperatura minimale do të jenë nga 1 deri në 6 gradë Celsius dhe maksimalja do të jenë nga 11 në 17 gradë Celsius. Në Prishtinë, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius dhe maksimalja 15 gradë Celsius. E një do të jetë në qytetin e Pejës, pra 6 gradë Celsius minimalja dhe 15 gradë Celsius maksimalja. Në Prizren, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius dhe maksimalja 17 gradë Celsius. Në Gjakov, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius dhe maksimalja 17 gradë Celsius. Ferizaj, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius dhe maksimalja 15 gradë Celsius. Edhe në qytetin e Gjilanit, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius dhe maksimalja 16 gradë Celsius. Në qytetin e Mitrovicës, temperatura minimale do të jetë 5 gradë Celsius dhe maksimalja 17 gradë Celsius. Dhe në Dragaș, temperatura minimale do të jetë 1 gradë Celsius dhe maksimalja 11 gradë Celsius. Pra, këto do të jenë temperaturat gjatë ditës sot në përqendrat kryesore të vendit. Mirë, Agroni kishte më thënë apo punon sot dikush, ai ka mbyllë dukojat. Me kokonjat të tjetër. Jo, në fakt sot po punojnë, janë të hapura. Apo shë janë të hapura të mbyllura? Po, këtu afër i kam disa lokale dhe tashmë vetë se janë të hapura, edhe pse është ora 7 e mëngjesit. Po, përdorimi ne. Ne i sigone se fakte kur jashtë po shkojmë, po e shojmë sa përdorimi ne. Deri në orë 9, s'po punon kush atje, si domos to lokale, të vesh në kurre. Agron, në fakt, po kom su diçka nga... Po, tut në agron. Në fakt, kom su diçka nga kjo zgjimi i hershëm i joni që e bëjmë, në mos për diçka tjetër, po besoj, nëna tona, vjera tona janë ato të cilat janë të knaqura, e qenë se ne zgjohemi herët. E dim që vjerat kanë dëshirë që nusët të tyre të zgjohen herët. O, zot, e imja nuk e përjeton zimit tim të hershëm. Ne se mshe, e hek malin prej televizorit. Me të pas shpes, ishe quka se. Se besoj. Kërë pasi nusën ora 5 me uqu, lumë ajo shpi që e ka? Lumë ajo shpi që e ka, një të nusën ora 5. Nuk mi aftove që me uqu në 5, se më nëshme me uqu në 5 dhe më s'pe po kur gjo. Më nëshme me uqu në 7, 8 dhe mi më rrimi aftu ushë bunë. Me krypun, me krypun. Pa do të uqu edhe me bunë, me disponim. E që i tjera s'kapën. Ha, gane, vira jote apo gëzohet që po qohë shërë ti? Edhe ato është në televizor kanë jetë. Po, besoj që po. Mira, i kemi njërë njërë nga shikuset e regull të programit të mëngjesit. Për këtë fund shkurti. Shekullor. Kur është kafja fundi që kanë pi vjerrat për juve? Nëse e moni men. Se di e imja para një atë vjakës. Edhe ato rasisht, se më besoj që... Jo, s'ka qenë rasisht. Dhe kishe me thonë vitin e kalum ka vera. Para dy javës. Sepse unë isha e rrugëve, kështu që s'kisha mundësi me taku. Para dy javës po. Okej. Me i se para, më në tash me uvara e jo prej teje. Jo, më shqyqyrë që zvarët. Dhe të me uvara prej teje. Gane, ti mujnë e kalumë, sigur. Në fakt, nuk kemë boj mendë, është kunata tjetër që më shumë kujdesit për të... Duhet jemë e sinqerë në këtë rast. Okej, ashtu dhe si që prisja, po. A shkojmë të gjarit, do. Këtu, jo, këtu, kjo është në favor. Në krasi me ne, përfundimisht keni e përsi, sepse grune kanë shpi dhe nanën e kanë shpi, nuk se e bën kafën qdo më njës në. Jo, po, hejsi të po. Unë di shumë superiore, dhe dhe? Jo, vishë po thejmë atë që është. Po e vërtetë. Po e thejmë atë që është, po. Nejse, hajde gane, po shkojmë të nxarët e ditës, cilat e nga të nxarët që i ke planifiku sot. Që i ke planifiku, që i ke zgjëdhë sot, që i ke planifiku. Që i ke zgjëdhë, po me ishtë nxarët kryesore të ditës, që jam planifiku me mbërë. Në ora 10, grupi parlamentari AK-së mban konferencë për medjen në hollin e kuvendit të Kosovës.
Po ashtu në ora 10, Këshilli Prokurorial i Kosovës do të mbajë takimin e 223. Në ora 11, Kryesia e Kuvendit mban mbledhje. Në rend të ditës janë pikat e papërfunduara nga seanca plenare e mbajtur me 8, 14 dhe 22 shkurt të vitit 2024. Në ora 11:30 organizohen homazhe në përkujtim të 4 vjetorit të vrasjes së Qerim Kelmendit, ish antar i LPK-s dhe UÇK-s, kompleksi dëshmorëve Gullaxhan. Në ora 13, OJQ Aktiv prezantojnë dy publikime vjetore për pozitën komuniteteve në Kosovë. Analiza e trendeve 2023, qëndrimet e komunitetit sërb në Kosovë dhe vlerësimi statusit të drejtave të komuniteteve jo shumicë në Kosovë. Dhe ngjarja e fundit, e cila është në ora 15, mbahet seanca përfundimtare ndaj kryetarit të kuvendit Glauk Kurnjuca për hedhjet e gazit Locjellës në kuvend. Pra, agron këto janë edhe ngjarjet kryesore të ditës, të cilat do të zhvillohen sot në vendin tonë. Mirë gone. Kemi me u pa edhe një herë apo jo? Sa linjë të parë, pra ne do të shihim, po, do të shihim në pjesën e dytë. Edhe shumë mirë, jeni në një vend vërtet shumë interesant edhe mirë që po e promovojmë dhe po tregojmë më tepër për këtë vend, e kemi thënë një ditë çështë një ngjarje tjetër. Ishte ekspozita, po, fakt e Adem Demaçit edhe përmendëm që është edhe tashmë biblioteka e Adem Demaçit, nën strehin e Bibliotekës Kombëtare dhe Universitare të Kosovës, edhe vërtet aty është një këndë shpjuar, një hapësirë shumë interesante, shumë e bukur, e veçantë patjetër me gjërat personale, me disa përgjegjësive personale, por edhe me një pjesë të bibliotekës apo jo të Adem Demaçit që i është dhuruar këtij institucioni. Kështu që shkojmë atje edhe njohim e prezantojmë më mirë këtë vend apo jo. Se çfarë ka në atë bibliotekë do të sjellim në linjën tjetër të drejtë për drejtë. Edhe sot është përndryshe ditëlindja, simboli të rezistencës. Festojmë ne ditëlindjen e tij. Dita e linjës është një prej njerëzve vërtet më të veçantë, më të rëndësishëm. Të rëndësishëm të historisë, absolutisht. 100 vjet. Kjo është vërtet. Do ne faleminderit dhe mezi po presim që ta shohim se sa e pasur është ajo bibliotekë. Një njeriu që i ka shkruar një prej romanave më të mira që janë gjarë prindë të gjakut. Faleminderit Gane, shifemi.